Këngëtari i muzikës popullore, Kristi Lamaj, do të jetë pjesë e edicionit të pestë të Big Brother VIP Albania 5. Para se të hynte, ai deklaroi me vetëbesim: E di kur do të hyj dhe e di kur do të dal. Do të dal me fitore, duke paralajmëruar një prezencë të fortë brenda programit. Kristi Lamaj u rrit në qytetin e Vlorës, ku lidhi jetën e tij me muzikën që në moshë të vogël. Ai vazhdoi më tej arsimin muzikor në shkollën Naim Frashëri, duke u specializuar në këndim klasik dhe duke përgatitur një bazë të fortë për karrierën e tij artistike. Përveç muzikës, Kristi ka ndjekur edhe studimet në juridik, duke ndërtuar një rrugëtim profesional të qëndrueshëm dhe duke kombinuar pasionin për artin me angazhimin akademik. Kjo përzierje e talentit muzikor dhe arsimimit e bën Kristin një nga banorët më tërheqës dhe me shumë dimensione të Big Brother VIP Albania 5. Nëse ju pëlqeu kjo video, shkoni në kanalin e YouTube-it Big VIP Albania Kosova, që e gjeni në bio. Mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziles që të informoheni për videot më të reja.